Shëndetësia ka qenë kryefjala e fushatës së 2013-s me cilën Edi Rama dhe të tij të erdhën në pushtet me 1 milion vota. E në 10 vite qeverisje shëndetësia ka qenë sërish kryefjala e propagandës qeveritare socialiste si me dhe me kfalas ashtu siç e premtuan kur kërkuan vota. Gjëja vetme për cilën shëndetësia ka qenë realisht kryefjalë është korrupsioni galopant, ministër pas ministri që e ka drejtuar këtë dikaster të rëndësishëm. Nuk është nevoja të fulumtojmë sepse e kemi të freskët betejën e spakut për koncensionet korruptive në shëndetësi, si sterilizimit çekape të tjerë me protagonist hajdutin kryesor Ilir Beqa, por që ende nuk janë vënë prangat pasi siç ndodhi rëndom kurban bëhen vartësit. Vjedhjet e Ilir Beqajt i pasoi me dinjitet Ogerta Manastirliu, ku të gjithë tenderët kalojnë te miq që numërohen me gishtat e njerëzdore, llokmat shkojnë për qeveritarët. Kemi folur e denoncuar pambarimisht për atë që bëhet në këtë sektor. Kemi faktuar me emër e mbi emër të gjithë hajdutët, abuzuesit, korruptuarit, por ndoshta tani më jo edhe aq të qet pasi tani dosjet i kanë shkuar në spak. Nuk ka ditë që nuk vijnë denoncime për spitalet, qendrat shëndetësore me 1001 probleme jetike e bazike. I fundit vjen nga pediatria në QSOT. Në sallat kirurgjikale mungojnë ftohtësit, kondicionerët, përpasoj operacionet nuk kryen dot pa u ftohur moti. Pra njësoj si gruri i ministrit mbjellat e ndryshme edhe për njeriu, syt mbahen për ndonjë pikëshi nga qielli që të freskoj, e vetëm atëherë fëmijët u nënshtrohen ndërhyrjeve të nevojshme kirurgjikale, kriminale. Kaq shumë sa kanë vjedhur, një ftohës për ta është si një pikë ujë në mes të oqeanit për nga vlera financiare, por kur mungon në QSOT çapret më nëpër qendra të tjera shëndetësore në rrethe. Ogerta me bablokun e saj mundohen shpesh të propagandojnë me investimet që kanë bërë në shëndetësi, por janë thjesht grime tualet në fytyrën e një të sëmurit që po vdes. Nuk po e zgjasim, më mirë po e kthejmë në lutje. Zonja ministre, zoti kryeministër, ju lutemi, blini një ftohës për sallat e operacioneve për fëmijë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.